fingers. Mir dita. Qëmë Rajmonda. Kam një etiket këtu, si dhe ju keni një etiket. Por kjo nuk mjafton që të njihni se kush jam unë, dhe nuk mjafton që unë të njoh se kush jeni juve. Kjo është vetëm një formë që është vendosur në punën e përditshme për të lehtësuar komunikimin, por në një farë mënyrë na ka bllokuar kreativitetin, sepse në një moment caktuar neve referohemi vetëm tek emri dhe thjesht për të mos humbur fytyrën, referohemi etiketës. Dhe hymë në diskutim me njerëzit. Dhe kjo është një mënyrë për të na nxitur ne për të komunikuar. Megjithatë, ka dhe mënyra të tjera për të komunikuar dhe e rëndësishme është që të eksplorohet. Unë këtu kam vendosur disa student, të cilëve u kam dhënë disa tapa shishesh, të cilat përdoren për të mbyllur shishet, dhe u kam kërkuar që të ndërtojnë diçka, të krijojnë diçka, sipas mendjes së tyre, si u vjen në mendje atyre. Dhe po të shikoni në të gjitha punimet që kemi, të gjitha janë të ndryshme. Sepse gjithë se cili nga ne ka një kreativitet i cili vjen në mënyrë të ndryshme. Dhe në përmjet këti kreativiteti, unë dalova që kemi artist, kemi arkitekt, kemi njerëz guximtar, kemi romantik, dhe se cili për tyre ka bërë një instalacion që në basit në baroj kjo seancë, mund vini të shikoni dhe vetë, sepse që ndodhë me kreativitetin? Që në fëmiri, po ta vini re, neve hedhim gjërat në tokë. Dhe kjo është për të parë se që ndodhë rreth nesh, për të parë që zhurme ka, që tingulli. Prekim baltë, prekim ushqim, fusim në gojë. Unë kam 3 fëmijë dhe i kam observuar shumë mirë. janë vërtet interesant edhe vërtet kreativ. Mundohen që të luajnë me balt, të ngjyjnë duart, të provojnë, të dëgjojnë, të ndjejnë. Mundohen që të luajnë në komunitet, me guzhinë, të miksojnë ushqimet etj. Dhe neve në një farë mënyre, ose ju a krijojmë këtë mundësinë që t'i motivojmë dhe që të vazhdojnë të eksplorojnë botën, ose u themi stop, se u bëre pis, stop se nuk është mirë, stop sepse nuk është gjedur që duhet bërë. Në një farë mënyre nisemi nga dëshira ose nga instikti egoist për të mos u lodhur, ose për të mos pastruar, ose për të edukuar një fëmijë i cili të futet në kuadrat, edhe të jetë një lloj si tjerët, edhe të bëhet një robot, të qohet, të hajë, të jetë i pastër, i ulur, të dëgjojë. Dhe fatkeqësisht, me rritjen e kalimit, me rritjen e kohës, kur neve bëhemi të rritur, jemi formatuar dhe nuk kemi zhvilluar më kreativitetin tonë. Pse? Sepse nuk kemi eksploruar më. Në shkollë, kemi arritur në momentet caktuara ku vjen një profesor dhe jep iderat e tij, edhe gjithçka duhet mësuar ashtu siç është lexuar, siç është thënë, siç është shkruar nga një shkrimtar apo nga një ekonomist apo nga një. Kjo është gjë interesante sepse është një uri. Por kreativiteti jon duhet të shkojë mbi këtë. Që do thotë që gjithçka që neve kemi rreth e qark vetes, çdo element që ne shohim, çdo objekt që ne shohim, çdo gjë që ne lexojmë, është një moment ku neve mund të bëhemi kreativ. Është një element për kreativitet. Një shpikës amerikan thotë që neve duhet që për të parashikuar të ardhmen, ne duhet ta shpikim atë. Sot në punën përditshme, na kërkohet që të njohim kompjuterin, që të njohim internetin, që të njohim si funksionon një makinë fotokopjuese. Dhe në një moment caktuar ne nuk mendojmë se si mund të arrijmë në të japim një zgjidhje një problematike caktuar.
duke qenë se ne në rritje sipër kemi zhvilluar më tepër atë vetë kontrollin, kemi lënë më pas kreativitetin. E kemi lënë. Dhe kjo është një kjo është shumë e rëndësishme, sepse sot shumë sipër marrje, punësojnë punonjës kreativ. Dhe ky është një rast shumë konkret tani me studentët që unë shikoj këtu, që gjithë secili ka krijuar diçka. Doja thjesht të pyesja studentin çfarë të erdhi në mendje për këtë. Pash atë robotin që kishit bërë aty, këtë e mendova si një hapësirë që e cila mund të ketë një gjë qendrore dhe çdo gjë të zhvillohet në këtë strukturën që janë në rastin ton tapat që hapen, domethënë sigurisht ke vendosur njëra mbi tjetrën siç është roboti, domethënë to format gjeometrike dhe doli kjo. Inspirohet nga roboti. Atëherë nuk bëra asgjë tjetër përveç se mendova disa hapësira dhe mënyrën se si mund të vizi njeriu nëpërmjet tapës në formë portokallie, kam kthyer në formë rrote që simbolizon lëvizjen. Dhe forma që mund të jenë pamje të rregullta diku thyen, han. Dërsa pastaj nga pjesa më pas janë më të rregullta, nuk janë më gjeometrike të rregullta. Nuk e di, ishte diçka spontane nga koha ndoshta, dielli, ndriçimi, pranvera, diçka e re, lulja është simbol i ndryshimit për mua, dhe prandaj sa i nati kanë polenat. Unë në fillim kur erta, do më thëmë pash magazinën, që ishte kaq i shkatruar, dhe në fillim kisha pak frikë, në fakt atje diku lexova Runin nga Vinci, dhe gjë e parë që më ra në sy ishte ai fustani aty, dhe ai atje mbrapa, edhe do më thëmë prandaj arrita të dora në këtë formë kështu, do më thëmë nga fustani më inspirova. Atëherë unë mendova që gjithçka vendi ku jetojmë ne është kthyer në një kaos, ndërtime kudo dhe ne vetëm jo po i ndërtojmë robotët, po ne po mendojmë si robot, jemi bërë vetë robot. Atëherë unë u ndikova nga tema robotika dhe krijova një robot dhe një pikë pyetje ndaj robotit, a është zgjidhja roboti në këtë jetë, domethënë gjithçka po shkon drejt robotit. Gjithashtu dhe unë nga tema kam bërë një piramidë të Egjiptit. Populli që është nga ngjyrat më të ndryshme të njerëzimit dhe një robot. Në momentin e parë që na u dha detyra, domethënë krijoni diçka, ajo që më erdhi në mendje është çfarë unë dua të bëj dhe në këtë mënyrë e ndava gjithçka në dy flukse, në fluksin e parë që jam unë dhe gjithë ajo që unë kam dhe në fluksin e dytë që është ai qëllimi që unë dua të arri. Dhe qëllimi ka atë botën e vetë, ka lëvizjen e vetë, ka organizimin e vetë, gjithashtu tapa e zezë simbolizon edhe surprizat që shpesh na paraqiten gjatë rrugës dhe asaj që ne duam të arrim, dhe kështu tapat boqeli jam unë bashkë me bagazhet e mia që shkoj drejt diçkaje që dua të bëj. Dhe pjesa tjetër është ajo që pjesa që vëzhgon dhe që kam rreth e rrotull dhe rëmuja që është krijuar në sipërfaqen që nuk e kam kufizuar brenda vetëm brenda letrës A4 është gjithë rëmuja që është sepse askush nuk ndjek një formë të caktuar për të arritur diçka. Gjithkush ka mënyrën e vet, qëllimet e veta dhe mjetet e veta. Doja të bëja një pyetje. Kur unë ju kërkova që të bëni diçka, çfarë ishte ndjesia juaj e parë? Unë jam student arkitekture dhe shpesh herë, do më thënë, ato qëllimet dhe i kam të caktuara, do më thënë, formën jo, sepse e zgjedhin vetë, po gjithmonë qëllimit e detyrave që ne na japin janë të caktuar dhe vetëm gjë që doja të bëja ishte diçka për veten time, do të shpreha atë që kisha në moment në mendje. Çfarë ndjeve në moment kur të thash që të lutem krijo diçka? Ishte momentale për të treguar thjesht se si krijoheshin gjërat më përpara, ndërkohë që nuk kishim absolutisht asnjë mjet, në atë kohë nuk ishte shpikur as rrota, dhe u krijuan gjithë ato gjërat të mëdha që sot edhe mund të mos bëhen më, edhe pse i kemi teknologjinë. Shumë faleminderit. Kjo është një pikë shumë interesante. Doja të vazhdoja pak këtu. Është e vërtetë që sot kemi njeriu ka krijuar gjithçka. Ka
ka kryuar telefonin, ka kryuar kompjuterin, ka kryuar makineri që presin në mënyrë robotike, gjithçka për të reduktuar për të reduktuar kosto, për të qenë më performant, për të qenë më të shpejtë dhe sigurisht për të pasur një të ardhur ekonomike më të konsiderueshme. Dhe kjo na kërkohet sot në punë që ne të jemi performant, jemi të shpejtë, jemi dhe kjo na bën që ne të dalim pak nga i kuadrati jonë i kreativitetit, sepse kjo është një gjë që ne tani i themi që nuk na nevojitet më, sepse ne duhet që të bëjmë 100 kopje, të bëjmë një workshop, dhe pastaj të themi, "Oh, kush e ka bërë këtë workshopin po? Do ta bëjmë në një vend të caktuar që mund të jetë ku diun Hotel Tirana për shembull." Të gjithë hapim një dyqan se komshiu ka fituar të ardhurë me këtë lloj dyqani. Të gjithë hapim një restorant sepse dikush ka pas sukses me këtë lloj restoranti. Të gjithë duam të marrim të njëjtën punë, sepse themi që edhe unë mund të bëj menaxhimin e projektit. Dhe kjo është pak, këtu është pikërisht ai sekreti. Gjendemi kur futemi në këtë lloj iniciativash, pa vlerësuar aftësinë tonë dhe kreativitetin tonë, sepse të bësh një projekt, ke një objektiv afat shkurë dhe një objektiv afat gjatë dhe duhet të kesh të qartë para prakish se ku do shkosh, ku do mbrish. Dhe në një moment të caktuar, neve i hymë kësaj pune edhe në një vim dhe themi o shumë e mërzishme puna, nuk më pëlqen, vështaj hymë në tematikat të tipi që nuk bashkëpunoj dot me kolegët, etj. Do të thënë ka dalim nga kuadri i punës, i bashkëpunimit, i skuadrës, i kreativitetit, edhe jemi njerëz të palundur. Kjo vjen për të vetëm arsye, sepse neve nuk kemi vendosur në punë kreativitetin tonë, dhe nuk kemi bërë ato gjëra që ne dëshirojmë, si që ajo, vajza aty, gjëra që ne ndjem veten të përfshirë. Dua t'ju jap një shembull personal. Shikoni këto veshjet me materiale të ricikluara. Në një periudhë saktuar jetës time, basi kam punuar 15 vjet me menaxhim projektesh, arriti një moment që workshopet, trajnimet më duken diçka e përsëritshme, përsëritshme, dhe më duket diçka që nuk ishte përfshirëse. Njerëzit vinin, gjonin, marrin punë, më pafshim, iknin. Dhe kjo ishte një fatkesi. Edhe kjo ishte një diçka që mua më shqetësonte, sepse jo vetëm që neve përdorim shumë fonde për të bërë këto lloj aktivitetesh, por nuk transmetojmë gjë. Punojmë, nuk transmetojmë gjë. Dhe kjo më punonte në mendjen time, më vrisja mendjen time, dhe duke qenë se ishte e përfshirë me këto problematikat e mjedisit, doja të krijoja diçka që të ishte interesante, që njerëzit të mësojnë, që njerëzit të kënaqen, të argëtohen, dhe sigurisht të jenë të marrin pjesë, të jenë të përfshirë. Atyre, mendova që në rreth e qarkmeje, komuniteti ka vlera, të gjithë ne kemi vlera, të gjithë se cilin nga ne ka vlera, dikush në një fush, dikush në një fush tjetër, etj. Këto janë burimet që neve kemi, burimet. Këto burime duhet shfrytzuar dhe duhet vënë në bashkëpunim. Tjetër element që unë vura ishin parimi im në lidhje me problematikën e mjedisit. Si do ta trajtoja këtë tematikë, si do ta bëja këtë tematikë interesante, që mos merrja fëmijë ose të rritur që thoya që shikoj mjedisi, mos i plera, mos bëj këtë, ke bërë shumë gabim që nuk ke nxjerr ligjin mbi mbrojtjen e mjedisit, nuk e aplikon, etj. Do të thonë gjithë këto problematika që ti i dëgjon edhe që s'ka zgjidhje. Atëherë ti pyet veten që pse nuk ka zgjidhje, si është puna. Dhe unë mendova që njerëzit, në qoftë se nuk e ndjejnë atë që bëjnë, në qoftë se nuk përfshihen atë që bëjnë, atëherë ata nuk ndihen pjesë e kësaj lëvizje. Dhe në një moment të caktuar të vendosa që të krijoj disa workshope, disa trajnime me fëmijë, me të rritur, me materiale të ricikluara. Gjithçka që çfarë kemi në shtëpi, mos blem absolutisht asnjë gjë. Dhe ulëm, e filluam që të prodhonim
pjesë të ndryshme, fustane, abazhur, bijuteri, fantastike. Gjë që vjen në këtë moment është kënaqësia e prodhimit. Kjo është një gjë që ne kemi që në krijimin e botës, që në krijimin e njerëzit. Dora është një element shumë I rëndësishëm për zhvillimin e mendjes. Dhe nëpërmjet dorës dhe mendjes ne krijojmë. Kur krijojmë, ndihemi të përmbushur, ndihemi të kënaqur. Dhe në këtë mënyrë ne shkuam nëpër shkolla dhe filluam që disa me fëmijëve që do bëjmë një fustan me material të recikluar dhe do bëjmë një sfilat. Kënaqësia ishte sfilat, të marrim pjesë, do vidhëm tjetër. Dhe qëllimi ynë ishte që të thithnim sa më shumë fëmijë që të vinë të marrin pjesë në sfilat, por jo vetëm kaq. Duke punuar me fëmijët me këto materiale që ju shikoni këtu, edhe çfarë shikonim në dy punimet këtu, të rritur dhe fëmijë, jo vetëm fëmijë, por të rritur dhe fëmijë, duke implikuar mësues, prindër, artist, fëmijë bashk. Filluam të flisnim që neve duhet mbledhim, nuk, më thënë, jo duke I thënë direkt që duhet bëni riciklim, duhet bëni këtë, duhet bëni atë, po filluam që të themi që mirë është për të bërë këtë fustani që të merrni çka keni në shtëpi aty, mos të blini gjë që dhe mos të jetë me asnjë kosto, po çfarë keni mbeti aty në shtëpi, qese, patatinash, kutia, kapsula kafesh, etj. Edhe gjithë fëmijët filluan të mblinin pa e kuptuar. Dhe kjo ishte pak a shumë çfarë ndodhi. Ndodhi që filloi kreativiteti I tyre. Filluan që të mos ndalojnë më. Dhe fëmijët filluan që të motivoheshin, të mblinin produkte etj. Dhe ndërkohë kur neve punonim me fëmijët dhe me të rriturit, filluam që të themi është çfarë ndodh në natyrën, kur hidhen mbetje. Sa mirë që ata punojnë për këtë gjë sepse këto mbetje kthehen në një fustan dhe nuk hidhen në natyrë. Sigurisht që ajo pastaj është një vepër arti, ngelet një vepër arti. Dhe në mënyrë indirekte bëhet ndërgjeshëm. Pse? Sepse ka marrë pjesë në këtë krim. Ka marrë pjesë. Dhe do, në një mënyrë ose në një tjetër, do ta përmendi si event. Dhe në muhabet e sipër, do ta zhvilloj arsyen pse ndodhi kjo gjë. Pra, e shikojmë që njeriu duhet të jetë kreativ në mënyrën se si e përsjat iden, në mënyrën se si e zhvillon iden. Nuk është të thënë, edhe këtu sot për shembull, kjo është gjëja më e bukur sot, që pikërisht në këtë ambient që neve as nuk na shkonte në mend më përpara që mund të mbledheshim dhe të bënim një takim mes nesh dhe të diskutojmë për një tematikë. Gjithçka është kthyer në funksionin ton. Është një mbetje urbane që është shumë mirë e përdorur për të qenë një vend ku mund të mblidhemi. Dhe nuk ka asnjë arsye pse të mos jetë ndryshe. Mjafton pak kreativitet, mjafton pak prakticitet, dhe gjithçka vendoset, gjithçka, siç e shikoni. Dhe kjo është pak a shumë me fjalë çfarë doja të thoja unë, që është shumë e rëndësishme mënyra se si neve I trajtojmë idetë tona. Nuk mjafton vetëm të kemi ide, e rëndësishme është që ne këto ide t'i vëmë në aksion. Dhe mënyra se si vendosim në aksion, ky është kreativiteti jonë. Edhe në punë kur ne punojmë, është rëndësishme që ne do ishim shumë më të lumtur dhe shumë më mirë, do ndiheshim më komfort kur jemi në një skuadër kreative. Kur ne vendimi pjesë e lëvizjes, brenda për brenda kësaj skuadre. Edhe këtu është mendoj unë suksesi i njeriut dhe ana humane, do më thënë që ne sjellim, ai shpirti I kreativitetit që ne sjellim. Unë nuk dua të zgjatem më shumë dhe dua të them që gjithçka që ne krijuam është në funksion të njeriut. Njeriu nuk duhet të jetë kur në funksion të këtyre mjeteve që neve sot kemi krijuar. Sepse në qoftë se neve blokojmë kreativitetin, atëherë ne blokojmë jetën, blokojmë zhvillimin, blokojmë hapësirën.
Dhe nuk duhet të arrim asnjëherë në momentin ku ne themi që ky është më I mirë se ky ose ky. Jo. Çdo kreativitet ka rëndësinë vet. Çdo kreativitet ka pasur një qëllim se ka ardhur. Ka pasur një ide mbrapa. Dhe është I pakrahasueshëm. Faleminderit.